Por para një viti në ishim këtu dhe unë nuk arrija do të t'i besoja syve se qëfar katrahure dhe qëfar hataje ishte kjo hapsir. Me një ndërhyrje të parë është krijuar një bazë për të vendosur pak rregull dhe për të marrë pak frymë, por ka ende shumë për të bërë. Rektori foli për disa shpronësime, janë domosdoshme, dhe ne do t'i bëjmë një orë më parë, sepse këtu nuk duhet të ketë asnjë aktivitet që nuk është në harmoni plot me aktivitetin universitar dhe me jetën e shëndetshme studentore. Këtu nuk mund të ketë më shumë makina se njerëz, megjithse njerëz ka sa duhesh, këtu nuk mund të jenë makinat që vendosin se kush kalon i pari i rrugën. Këtu nuk mund të ketë më shumë kafene se aula dhe se klasa. Sot ka më pak, sepse kemi shëmbur një pjesë të konsiderueshme, po prapë ka ende disa struktura që ose duhet shëmben, ose duhet i kthehen në universitetin. Këtu nuk mund të jetë një udhkryq ku kalojnë edhe studentët, edhe pedagogët, edhe banorët, e bashkë me banorët edhe kafshës shtëpiake. Këtu duhet ketë vetëm student, pedagog dhe të ftuar prej tyre. Askush tjetër nuk mund hy dhe dalë këtu sikur është në një udhkryq parent edhe pas një qetësi. Universiteti bujqësor i ka të gjitha mundësitë të bëhet një bazë prodhuese dhe pa tjetër i ka të gjitha potencialet që të bëhet konsulenti më i rëndësishëm strategjik i qeverisë.